Sot në dyert e gjykatave nuk gjejm as gjykatës, as drejtësi. Në dyert e spitaleve nuk gjejm as mjek, as shëndetësi. Në dyert e shkollave, universiteteve gjejm me pak nxënës, me pak profesor, me pak arsim. Me pak fjalë, në dyert e administratës përballen çdo ditë me arrogancën e një qeverie që nuk e konsideron më qytetarin e saj. Akoma më keq, në sofrat e shqiptarit ka më pak bukë, e rreth saj më pak rini. Shqipnia po shpopullohet prej këtij regjimi që bashkëpunëtorin më të mirë ka indiferencën tonë. Prej 10 vitesh, paratë e shqiptarëve shkojnë për tendera pa agar, për fasada, për beton që nuk sjell asnjë lloj zhvillimi dhe e bajnë vendin e pajetueshëm. Mungesa e institucioneve dhe shtetit të së drejtës përveç shqiptarëve kanë larguar edhe investitorë të huaj dhe ka vrarë shpresën për të ardhmen. Korrupsioni, pasiguria, pandeshkushmëria dhe varfënia nuk luftohen vetëm se duke u përballur me to. Si i ri, si student që studioj jashtë, jam kthyer për t'ju bashkuar protestës së 3 marsit sepse besoj që është detyra e gjithë secilit të shpëtojë Shqipërinë. Ftoj çdo 33, çdo shkodran, ti bashkohet protestës së nesërme për të treguar që ky vend ka zot shtëpi. Narracioni që Shqipëria nuk bëhet, është një tjetër mjet që kjo qeveri i përdor për të zgjatur grabitjen e saj dhe për ta kthyer Shqipërinë pronë një minorance antikombëtare. Shqipëria bëhet dhe bëhet duke treguar që jena shumë që e dojmë dhe duam të ndërtojmë të ardhmen në këtë tokë. Faleminderit.